Ti më bëre baba me plot kuptimin e fjalës, Getoar Selimi ndan portretin e vajzës në 4-vjetorin e lindjes. Getoar Selimi ka ndarë ndjekësit me një dedikim plot ndjenja për vajzën e tij, Marget, e cila feston 4-vjetorin e lindjes. Këngëtari publikoi një foto të vogëlushes së veshur me një fustan të bukur, teksa e shoqëroi me një mesazh të gjatë dhe emocional, ku shfaqet qartë lidhja e fortë babë e bijë. Sa shpejt kalojnë vitet, çika jeme. U bëre 4 vjeçe, ti më bëre baba me plot kuptimin e fjalës. Tani e gjithë jetën do të mburrem me ty, shkruan Getoari, duke treguar kështu edhe portretin e vogëlushes, të cilin e mbanin shumë e diskret. Ai pranon se shkrimi i këtyre fjalëve është i bukur, por po aq i vështirë, për shkak të emocioneve që e pushtojnë sa herë përpiqet të shpreh dashurinë për vajzën e tij. Më duket sikur nuk do t'ia dal kurrë të shpreh atë dashuri të thellë që kam për ty, shton ai. Reperi i uron Margetit shëndet, jetë të gjatë dhe lumturi, duke e mbyllur me fjalët: "Të dua pa fund." Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.